Kosova nuk ka territori për të negociuar. Deklaratën e bëri në Shqipëri kryetari i kuvendit Kadri Veseli pas takimit me homologun shqiptar Gramoz Ruçi. Nuk isha pas dëshirë që askush nga ju mediat ndëruara pretendimet serbe t'i bartni në realitetin ton, ato nuk kanë vend, ju kemi jepur përgjigjen e merituar atëherë kur është dashur, tani Kosova, populli jon, dëshiron veç paqe, sinqësi të mirë, me gjithë shtetet që i kemi për rreth, por shtetësia jona është e pa negocushme për aqë sa është territori. Rruga e vetme që po ndje Kosova është dialogu për mos cënim të integritetit territorial. Teksoj krye parlamentari i Kosovës, për të cilin ajo që ka më shumë rëndësi për shtetin shqiptar, është mungesa e unitetit. Nuk ka opcion tjetër. Ajo që aktualisht më shumë të e dëmton Republikën e Kosovës, është mungesa e unitetit. As nuk mund e vuqici të dëmtoj shtetësin tonë, sovranitetin tonë, me ardhin e ti në Kosovë. Një të nko, asë një deklarat nuk e dëmton Kosovë në ma shumë se mungesa unitetit. Të njëjtin mesaj përcolli edhe kryetari i kuvendit të Shqipëris Gramoz Ruçi, pak ushtyer mbështetjen për arritjen e dialogut midis Kosovës dhe Serbis. Edhe diskutimet në fazë finale të dialogut, duhet të rikonfirmojnë natyrshëm arritjen e një marveshje ligjërisht detyrueshme, që respekton të arsin teritorialet Kosovës, formën unitare të shtetit, karakterin multietnik dhe multifetar, si që parashikohet qartë dhe sakt edhe në kushtetutën e Republikës Kosovës. Krye negociatori i propozuar nga qeveria e Kosovës për të dialoguar me Serbinë është zëvendës kryeministri Fatmir Limaj. Gjatë vizitës në Kosovë, presidenti serb Aleksandar Vučić u shpreh se lista serbe nuk e pranon Limajin si kryesues të delegacionit kosovar, me pretendimin se ka kryer krime lufte ndaj popullsisë serbe.